Po, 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 le, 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 le. Na, mo na, ku vete? Ofertë në lagje 1, ofertë me vetëm 1000 euro metri katror. Hajde, hajde ta shikosh. Të na falni për rrëmujën, të dashur miq, por ofertat nuk kanë kohë për rregullime. Dhe ja te kemi në brëndësi të kësaj oferte me plotësisht 72 metra katror sipërfaqe ndërtimi dhe një organizim 2 plus 1 të këtij apartamenti. Këtu ndodhemi në salon kuzhinën e tij që, siç mund të shihet, mobilja e saj është e instaluar së bashku me elektroshtëpiaket e saj dhe ndodhet në pjesën veri lindore, nga ku drita do të jetë e pranishme në çdo moment. Por gjithashtu, ajo ka dhe dritaret e saj bashkëshoqëruese në pjesën perëndimore. Ngrohja dhe ftohja e këtij ambienti bëhet nëpërmjet ajrit të kondicionuar. Ky ambient lidhet gjithashtu dhe me dy dhomat e saj të gjumit. Njëra prej tyre është kjo dhomë gjumi, e cila dritaret e saj i ka në pjesën perëndimore. Sigurisht që këto dritare janë prej duralumini me dopjo xham dhe gaz, të bashkëshoqëruara dhe nga grilat e tyre për të krijuar privatësi apo rehati. Gjithashtu dhe dhoma tjetër e gjumit, ajo tek e cila mund të akomodohet, le të themi, çifti martesor. Kjo dhomë gjumi të veçantë dhe karakteristikën e saj e ka, sepse ka një dalje të drejt për drejt në një sipërfaqe oborit të vogël, le ta quajmë, i cili mund të shfrytëzohet nga ju për magazinimin e sendeve tuaja, të cilat nuk do t'i keni në funksion gjatë jetës të përditshme. E fundit, por jo për nga rëndësia, është dhe tualeti i pajisur me të gjitha hidrosanitaret e nevojshme dhe gati për përdorim. Është ky apartament i një sipërfaqe prej 72 metra katror me një organizim 2 plus 1, i cili do të vi për ju në shitje me ofertë deri në fund të muajit shkurt për vetëm 72.000 euro, të dashur miq, të cilat mund të jenë disi të negociueshme pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Për çdo informacion shtesë apo për një vizitë në prona, telefononi në këta numrat këtu ose drejtoni, si shtam, pranë studios tonë EK Real Estate. Dhe mos harroni, pronat më të mira i gjeni vetëm tek ne, EK Real Estate, emri që duhet i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt, ju mirëpresim.